fac për publikun që ndjek punimet e Kuvendit të Shqipërisë. Jemi në një seancë raportimi vjetor të disa institucione të rëndësishme, ndërto natyrshëm Inspektoriati i Lartë i Deklarimit, Kontrollit Pasurive dhe Parandalimit Konfliktit Interesave dhe Kontrolli i Lartë i Shtetit dhe Kuvendi i Shqipërisë do të miratojë në fund të kësaj seance rezolutat përkatëse, ku Kuvendi i Shqipërisë si autoriteti më i lartë në vend vendos edhe detyrat ose do të thoja unë vlerësimet që Kuvendi i Shqipërisë bën lidhur me ato që duhet adresohen më fort në këtë vit të ri raportimi për ta. Dhe ajo që doja të thoja spari me Kontrollin e Lartë të Shtetit, zoti Murizi. Partia Socialiste e Shqipërisë është e vetmja forcë politike që kur ndonjëherë nuk ka pasur dhe nuk ka tentuar të emëroj në kryet Kontrollit Lartë të Shtetit një përfaqësues të vet. Asnjëherë. Pra, të gjithë drejtuesit e Kontrollit Lartë të Shtetit kanë qenë o emërtesa drejt për drejta të Partisë Demokratike kur ka qenë pushtet, nga Blerim Çela te Bujar Leskaj, dhe ose kur Partia Socialiste ka qenë pushtet, propozimet nuk kanë ardhur nga ne. Dhe kjo do të jetë një qasje dhe ka qenë një qasje që Partia Socialiste e ka konsideruar dhe konsideron këtë institucion tepër të rëndësishëm të auditimit të mënyrës së shpenzimit të parave publike. Dhe unë nuk dua të hyj në debatin që evokoi në këtë seancë zoti Murizi për një raport të hartuar nga deputeti i ardhshëm i Partisë Demokratike zoti Leskaj, se kjo tregon sa i pavarur ka qenë ai institucion. Por megjithatë, në asnjë rast ne nuk hym në këto debate. Janë institucionet e tjera ato që adresojnë raportet e Kontrollit Lartë të Shtetit, por duhet ju them që sot ne ajo që na intereson më shumë, na intereson një Kontroll i Lartë të Shtetit tërësisht i pavarur, dhe unë do ta nxisja Komisionin e Ligjeve që në komunikim me Kontrollin e Lartë të Shtetit ne të rrisim kapacitetet e këtij institucioni, të forcojmë auditimin e këtij institucioni dhe natyrshëm Kuvendi i Shqipërisë në legislaturën e re ta ngrejë dhe nën komisionin përkatës në kuadër të Komisionit Ekonomisë dhe Financave, apo besoj zoti Maja në njërin prej dy komisioneve, me qëllim që ne ta adresojmë një çështje që na përket ne. Por e vërteta është që ky institucion duhet forcuar dhe çlirimi i këtij institucioni nga pengmarrja e një përfaqësuesi politik është gjëja më e mirë dhe doja që në emër të kolegëve të mi të grupit parlamentar socialist ta nxiste institucion të jetë më proaktiv në dobi të auditimit të plot të shpenzimit të çdo qindarke publike në këtë vend dhe natyrshëm është që të rritet besimi i qytetarëve në këto institucione që janë shumë të rëndësishme. Dhe këtu pastaj po kaloj tek ILDKPI-a, e cila është gjithashtu një institucion tepër i rëndësishëm, se në fund fundit është institucioni vetëm që kontrollon politikanët në këtë vend, pa futur këtu drejtësinë, dhe që për fat mirë shifrat e raportuara për vitin e kaluar janë shifra shumë të mira, sepse në fund të fundit janë 72 kallëzime penale për mos deklarim, për deklarim të rrem, apo gjetje faktike nga ana e këtij institucioni në deklarimet personale të personave të cilë hynë në juridiksion e ligjit.
Dhe kjo është diçka shumë e mirë. Unë shpresoj që nga 72 të shkojnë 172 vitin tjetër në kuptimin e një transparencë të plot, por të mos harrojmë që ne kemi mbështetur institucionin me një kuadër ligjor më të plot dhe aktualisht pasuritë e çdo politikani janë dhe çdo personi tjetër që hynë në jurisdikcionin e ligjit, sepse janë rreth në mos gaboj 3500 persona të cilët hynë në jurisdikcionin e ligjit, pra nivelet më të larta edhe të administratës apo institucione të tjera. Dhe mendoj që ne ajo që na duhet është që kjo transparencë në mënyrën e deklarimit të vijoj dhe ne kemi vënë në detyrat që ka përcaktuar dhe Komisioni për Katës, është që të rritet forca e bashkëpunimit me Prokurinë Speciale Antikorrupsion, që të gjitha rastet e fshehjes pasurisë dhe tani të mos bëjmë si sikur nuk e dim, që ka raste të cilat i ka raportuar në prokurori, por prokuroria nuk ka vepruar ashtu siç duhet dhe që në fund të fundit ajo që duhet është që edhe drejtësia duhet bëj punën e vetë. Por Zoti Morrizi ngriti një sër çështjesh që lidhen direkt apo indirekt me çështjet e mësipërme, por nuk mund të rri të mos them dy vlerësime të mijat lidhur me pamundësinë e Këshillit Evropian për të marrë një vendim për datën e konferencës ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian dhe paralelisht mes Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut. Besoj që këtu duhet të mes Bresë dhe Maqedonisë Veriut, këtu duhet të jemi shumë të qartë për këtë çështje. Shqipëria i ka përmbushur të gjitha kushtet për të mbajtur ky, do e quaj unë, event formal i fillimit zyrtar të bisedimeve për antarësim, kur tashmë kemi të gjitha vendet antare, edhe ato që janë më skeptike ndaj zjerimit në tërësi, janë vlerësuese për atë që Shqipëria ka arritur, edhe vlerësimi i fillimjavës nga Asamblea Parlamentare e Këshillit të Evropës lidhur me procesin zgjedhor 25 prillit, që vlerëson se data e zgjedhjeve 25 prillit dhe procesi zgjedhor ishte më i miri që është mbajtur ndonjëherë në Shqipëri, tregon që ne jemi në kushtet e një procesi në ecje të përmbushjes së pritshmërive të familjes evropiane ndaj Shqipërisë, por sikurse gjithmonë kemi thënë në këtë sallë, të mos harrojmë që Bashkimi Evropian është një institucion me një vendimarrje tepër të vështirë, sepse unë po ja them që nëse këtu në këtë sallë do duhet të kishim vendime unanime, nuk do të kishim kurrë. Edhe në një familje me 27 apo diku para pa kohësh me 28 antarë, sepse tashmë Britania e Madhe nuk është më pjesë e Bashkimit Evropian, është e pamundur që për çështjet të karakterit të politikës jashtme të gjenden konsensus unanim. Dhe në këtë kënd vështrim, shpresa jonë është që Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut ta gjenë një zgjedhje për këtë çështje, edhe pse derisa Bullgaria të zhvilloj zgjedhjet në mes korrikun që po vjen dhe të krijohet qeveria e re atje që të kenë mundësinë që të dialogojnë dhe të gjenë një zgjedhje. Por kjo nuk ka të bëjë fare me Shqipërinë. Pra, dhe duhet kuptojmë që procesi ecën, ne duhet vazhdojmë të kemi vëmendjen, angazhimin e duhur për të çuar përpara gjitha ato reforma të rëndësishme. Të mos harrojmë që të dyja institucionet në fjalë janë pjesë atyre që raportohen në mënyrë të përditshme në Komisionin Evropian dhe pastaj janë pjesë e raportit të progres raportit vjetor, dhe nëse do t'i hedhim një sy, të dyja këto institucione rezultojnë institucione me vlerësim pozitiv
nga ana e raportit të progresit për vitin e kaluar, nga ana e Komisionit Evropian. Kështu që i dashur miku im Muslim, nuk është as pak në përgjegjësinë as të qeverisë shqiptare, as të kuvendit Shqipërisë, as të Shqipërisë tërësi, mungesa e vendimarrje. Ne nuk kemi pjesë e Bashkimit Evropian dhe këshilla jone vetëm është që BE-ja duhet ta ndryshojë këtë sistem vendimarrjes, se ndryshe s'ka për të marrë kurrë vendime. Dhe lidhur me disa çështje tjera që ngritet për reformën drejtësi, reforma drejtësi është reforma më e thellë që është ndërmarrë ndonjëherë në Shqipëri. Natyrshëm që në institucionet e drejtësisë shqiptare, shqiptar do jenë ata që do të jenë në kryet institucioneve. Dhe unë duhet ju them që të paktën jam një ata persona që e kam ndjekur me shumë vëmendje gjyqin ndaj Ilir Metës vitin 2011 dhe 2012. Nuk është e vërtetë që Dvorani pas ka zhvotuar pro. Këtë e di i madhe i vogël në këtë vend që zoti Dvorani ka argumentuar qëndrimin e tij kundër apo jo zoti Brava. Dhe në këtë këndë vështrim, unë nuk dua të hym në emra. Ajo që ka bërë reforma në drejtësi në Shqipëri është që i ka hequr politikës të drejtën për të marrë me emrat e sistemi drejtësisë. Pra, unë dua të quaj një depolitizim i drejtësisë. Ky ka qenë themeli i reformës drejtësi që ne kemi bërë në vitin 2016. Deri në vitin 2016, në kushtetutën e Republikës Shqipëri, përzgjedhja e anëtarëve të gjykatës bëhej nga presidenti me propozim me dekret dhe me votim nga parlament. Këtë gjë e kemi hequr. Kështu që mos i kthehemi më kësaj historie se nuk na takon. Sa i përket problemeve të brendshme të Partisë Demokratike që zoti Murrizi pastaj u mundua të adresonte këtu, kundërshtari zoti Murriz nuk zgjidhet. Kundërshtari është ai që ke. Dhe ne nuk merremi me kundër... Jo, val, Partia Demokratike është kundërshtari ynë, jo, nuk e kisha për. Dhe ne nuk merremi kurrë me problemet e brendshme të Partisë Demokratike. Ajo që po ndodh ose ndodh në Partinë Demokratike është çështje e brendshme tyre dhe nuk ka pse të jetë pjesë e diskutimeve të sallës së kuvendit Shqipërisë. Dhe në këtë këndvështrim, unë mendoj që ne duhet të vazhdojmë punën tonë, nuk është e vërtet që data një është seanca e fundit, ne do të vazhdojmë kemi edhe seancë të tjetër, sepse në fund fundit, kuvendi Shqipërisë, dhe këtu unë nuk e kam fshehur asnjëherë që ju kolegë të opozitës parlamentare keni një merit të jetë veçanë kur bie fjala për mbështetjen që i keni dhënë legislacionit për çuarën përpara të reformës drejtësi. Këtu kjo është diçka që unë e them me plot gojë, sepse në fund fundit pjesa juaj më e madhe kur është bërë fjalë për çështje që lidhen me kushtet, kriteret, detyrat e shtëpisë së Shqipërisë në kuadrin e rrugës europiane, vota ka qenë një vot në dobi të interesave të Shqipërisë. Dhe në këtë këndvështrim ne duhet të vazhdojmë të përmbushim gjitha detyrat tona si kuvend, dhe e vërteta është që nëse referohemi progres raportit, kuvendi i Shqipërisë ka dhe pjesën më pozitive në përmbushje të detyrat veta. Shumë faleminderit zoti Murrizi, kështu që mos përmendni emra as gjyqtarës, as prokurorësh, sepse gjyqtarët dhe prokurorët në këtë vend janë të pavarur dhe ne politikanët duhet heqim dorë nga çdo lloj qasje ndaj tyre, sepse në fund fundit ne kemi autorizuar me ligj si kuvend institucionet të cilat i vlerësojnë. ILTKB-ja u vlerëson pasurinë, e çon komision vettingut, komisioni vettingut e bën vlerësimin, po s'dolën llogarit, ik në shtëpi vëlla, sepse në fund fundit kjo është ajo që kemi vendosur. Shumë faleminderit.